Në vijimësi në aktiviteteve të ndryshme në kuadrë të ditëve portokallikët të ente në Bibliotekën Universitetit Luigj Gurakuqi, u zhvillua forumi rinori organizuar nga Shoqata Gruajat e Gruaja dhe Zyre për Djem dhe Burra. Teme këti forumi ishte pikërisht barazie gjinore është një drejt njërzore. Fokusi kryesori këti forumi lidhej me barazin gjinore, parandalimin e akteve të dhunës, si dhe rolin e femrës në familje dhe shoqëri. Aurora Gjolaj dhe Ricardo Veri, në lidhe me këtë forum rinor, tregojnë më në detaje se përket këti takimi. Forumi me temë barazia gjinore nuk është një luftë femërore, por një drejtë njerëzore, po zhvillohet në kuadrin e ditëve aktiviste kundër dhunës në familje. Iniciativa si fillim ishte e deputetëve të parlamentit rinor Shkodër, por që më pas gjetëm edhe mbështetjen e disa organizatave të tjera, siç janë Intelektual të Rinj Shpresë ose IRSH-ja, Gruaja të Gruaja, Zyra për Djem për Burra, gjithashtu dhe Komisioneri për Mbrojtjen nga Diskriminimi. Secili prej këtyre shoqatave kanë rolin edhe funksionimin e tyre në shoqëri, por që nuk është e njëjta shumë, prandaj ky aktivitet do të shërbejnë që t'i njohim dhe në rast se ne ndodhemi në situata diskriminimi të dim ku të adresohemi dhe se si të adresohemi. Ky forum nuk është thjesht një bashkëndarje idesh, po është edhe një prezantim me disa organizata të ndryshme lokale, cilat nuk ofrojnë shërbimin e tyre vetëm psikologjik edhe atë social, por edhe atë ligjor. Kena gjithë pikërisht gjimnazistët, tu kanë se nejna ata që mundën me bëjnë një nërshim për të ardhmen tonë, po pas nevoj për mendimet e imponume për aty në qërë më të rritën. Mënyrë që me bëjë disi më interaktive dhe nështëra për me e diferencu për i forumeve tjera, është fakti që kena shtu edhe workshope, cilat kanë me pas si të imë rastet reale të raportu me të komisioneri i mbrojtjes nga diskriminimi, dhe kena mu njofë me reagimet personale të secilit për tyne. Ky forum ku pjesëmarrës ishin nxënës të 8 shkollave të mesme në Shkodër, i cili u iniciua nga Parlamenti Rinor në Shkodër me mbështetjen e organizatës Intelektuale të Rinj Shpresë, Shoqata Gruaja të Gruaja dhe Zyra për Djem dhe Burra, u përmbyll me diskutime të shumta mes të pranishmëve.